është e sigurt që ne nuk do t'ju lëmë vetëm kur të mbaroj kjo histori. Kur të mbaroj kjo histori, që të kemi të garantuar që s'ka viktima, që s'ka më probleme të emergjencës së momentit që vjen nga lartë, atëre ne do jemi prapë këtu për të bërë gjithë raportin e sakt të dëmeve dhe për t'i marrë me radhë një nga një detyrimet tona dhe për të qenë pranë jush. Këtë ju them unë. Prallla nga ato, siç keni dëgjuar në përmbytjet e tjera, kur bënin cirk, edhe pastaj i lanë njerëzit dhe sot ja u kanë borxh gjithë ato që u kanë premtuar, se si kanë dhënë kokët leku njerëzve, ne nuk kemi dhe unë nuk tregoj. Dëmet në Krerë, dëmet në Prodhim janë prioriteti kryesor. Ministri i Bujqësisë ka çuar një letër gjithë bankave, por letra është vetëm si hap i parë. Unë do t'i takoj vetë ata dhe do t'ju kërkoj në emrin tuaj që të gjitha detyrimet që burojnë nga kredia të trajtohen në mënyrë tërësisht veçantë. Lëri i tha, bos më pyet, vetëm ata të kredive, tha, se ata i kemi problem të masë. Po pa përfituar nga situatat tila, ta kemi të qartë. Edhe ky, dhe ai, gjithë ju, edhe ne. Thank you.